Partia Socialiste dhe Qeveria nuk hynë mes prokurorisë së posaçme dhe kryebashkiakut të Tiranës, Erjon Veliaj. Ky ishte mesazhi i sekretarit të përgjithshëm të socialistëve, Blendi Klosi, i shoqëruar nga ministrja Elisa Spiropali në Shkodër, i cili sqaroi pas dëshmisë prej shtatorësh të Veliajt në prokurori, se për këtë rast nuk do të ketë asnjë qëndrim apo koment. Ne kemi marrë tashmë një vendim për mos komentuar asnjë veprim të drejtësisë re. E kemi ngritur këtë drejtësisë re me parimin e parë që politika mos ndërhyjë në vendimarrjen e saj. Pra gjykoj çdo rast në cilën gjykohet se ka nevojë për të analizuar, studiuar, verifikuar dhe më pasaj gjykuar. Pra, s'kemi asnjë shqetësim përsa i përket asaj çfarë qytetarët duan në fakt në vendin tonë, që të ketë një drejtësi e cila parimin e parë ka pandryshueshmërinë. Pra, ne do të jemi të hapur dhe nuk do të gjykojmë dhe nuk do të komentojmë asnjë veprim të drejtësisë së. Klosi tha se vëmendja e Partisë Socialiste është vetëm te mandati i katërt, duke synuar fitore në të gjithë Shqipërinë në zgjedhjet parlamentare të 2025-s. Partia Socialiste është një parti e cila fiton sepse punon shumë, edhe përgjigja që morëm nga qytetarët dhe nga mbështetësit tanë ishte jashtëzakonshme. Jemi vetëm një vit nga dita e zgjedhjeve të vitit 2025, shumë pak kohë për një forcë politike e cila e ka seriozisht politikën, e ka seriozisht kontaktin me njerëzit, për një forcë politike që kërkon të marrë mandatin e katërt dhe për një forcë politike e cila kërkon të fitojë përsëri, ashtu siç fituam në zgjedhjet e fundit lokale, kudo në Shqipëri. Sa i përket agjendës parlamentare, Klosi konfirmoi se majoranca socialiste ka vullnet për të përfunduar reformën zgjedhore, sidomos votën e emigrantëve, por problemi është opozita. Besoj fort që parlamenti do të ketë vullnetin me 84 vota për të realizuar disa problematika që kanë të bëjnë me reformën zgjedhore. Padyshim, siç e folëm dhe sot dhe këtu në Shkodër, do të kishim shumë dëshirë të realizonim votën e emigrantëve, do të kishim shumë dëshirë të realizonim depolitizimin e komisionit zgjedhore, por mungesa e opozitës shumë gjatë në atë komision na bëri të pamundur të gjenim diskutim, negocim edhe vendimarrje në komision. Në prag të zgjedhjeve të brendshme në Partinë Socialiste, sipas sekretarit të përgjithshëm, faza e rienergjizimit të strukturave ka sjellë në gjirin e tyre 32.000 anëtarë të rinj.